5 prill janë Pashkt edhe do na me zbukuru pak pa shpinë për Pashk. Këtu poshtë, siç e shihni është bosh, bosh kena me i lanë sepse është djori edhe na i prish të tana. Por aty sipër do na me zbukuru në që. I kam marrë ta gjana në Jumbo. Kam marrë ta që janë për kuzhina ma i kam marrë shto që me ba dhe mrapa edhe jo vetëm tesh. Jo vetëm tesh për Pashk. Këtu kam marrë disa pjata për dielën e Pashkëve edhe këto janë peceta, shkojnë të dyja bashkë. Por i kam gjetur ato peceta tjera edhe nuk e di a shkojnë. Gjithsesi, po ja tregoj mrapa ato. Kjo është, këtë kena me mush me vezë, do të më hek këto të tona. Këtë kena me mush me vezë për atë ditë, më thonë për Pashk. Kam edhe këto për me ngjyros vezë. Pjesa që kam me ngjyros vezë të Pashkëve kam me kanë vlog tjetër. Vezë ngjyrosen të shtunë. Kurse kjo është për këto zbukurime. Tjetra është për me vendos krejt pak vezë, krejt pak. Edhe për me lanë aty të tavolina të dyja jam me lanë të tavolina. Kam marrë te Jumboja në Shkodër. Se kjo është Happy Easter. Më pëlqejnë më shumë, janë, janë shumë të bukura. Njërën për ty në dhe t'ja jap kjo, se janë gjithë vezëve, po janë shumë bukura. Happy Easter edhe welcome. Pa, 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 pa. E këtu midis kena me vendos këtë koshin edhe atë koshin tjetër. E kaq ishte ky vlog për sot. 18 mars. Nesër kam ditëlindjen, nesër do të kena video tjetër.